Qyteza turistike e Belçit po degradohet. Një prej tyre është dhe moli në qendër të qytetit i cili është shkatëruar. Këto pamje tregojnë se si pjesa e molit në liqen apo dhe stolat në shëtitoren e qytetit të Belçit janë duke u shkatëruar tërsisht. Pak vite më parë, Belçi u bë përfitues e projektit Rilindja Urbane, ku miliona leku investuan vetëm për rekonstruksionin e qëndrës të qytetit, por pak vite nga përfundimi i këtij projekti, qëndra turistike e Belçit ka nisur të shkatrohet. Për qytetarët, dëmtimi i pasarelave për dërase mund të jetë rrezikshme për çdo që kalon si për tyre, ndërsa shprehen se kjo nuk është as pak pozitive as për imazhin e turistëve. Që janë prishur? Po. Ka ja një mujtë, një mujtë, e gurës keke, të që bërë të shikoj. Shikoj në të rrasë, stoli, ja në të grisa patalon. Po të janë prishur? Po kalbër, kalbër nga koha, nga shia, nga të tërë. Ka dhe cilësit të do, po shumë e ti, po veç shikoj të anima tanë, stolet janë shumë erë më të mirë. Tu janë shqia i fillimi dhe... Për rekonstruksionin e qëndrës së qytetit të Belçit u investuan rreth 1.8 miliard lek ose 1.5 milion euro.